Shikues të nderuar, në studio kemi të ftuar kolegen tonë, artistën dhe këngëtaren Antigona Qena. Mirëse erdhe Antigona. Mirëse u gjeta. Mirëmëngjes Kosovë, mirëmëngjes stafit juaj. Mirëmëngjes dhe juve, faleminderit që e keni ardhur. Mbrëmë është bërë promovimi i videoklipit tuaj më të ri Mallëngjimin. A trego pak për këtë projekt të ri. Po, tash është bë gati si tradicionale në fund vit unë të promovoj një këngë, një klip. Arsyeja kryesore në të vërtetë është që të mbledh familjarët e miqtë që të në një aheng të tillë të urojmë shoqi-shoqit një vit më të lumtur, të shoqërohemi në këtë fund vit, të rekapitulojmë këtë vit. Po, kësaj radhe është Mallëngjimi, me që unë kam, ne i kemi djemtë në Norvegji, dhe ky mall i ynë i përditshëm është bërë edhe pjesë, është edhe me vitet e tëra gjithë kosovarve. Dhe është një këngë e cila më ka pëlqyer shumë më parë, e kompozitorit ton Reshat Rando Brava, e kënduar në akordet e Kosovës në vitin 1985, e cila mori edhe çmimin e parë në atë vjet edhe një plaketë art të kompozitorëve të ish Jugosllavisë. Kështu që është një këngë shumë e bukur me një tekst të bukur të poetit ton Enver Çerçeku. Pastaj është e kënduar nga një këngëtar i cili ka pasur zë të mrekullueshëm, por ka edhe sot Bashkim Paçuku, i cili jeton në Amerikë. Dhe këta tre krijues disi harohen. Reshat Rando Brava këtë vit në mënyrë modeste shënoi 75 vjetorin e tij, Enver Çerçeku nuk është në mesin ton, po edhe ai harohet plotësisht, dhe ky këngëtar i cili kishte mund të pasuroj skenën ton muzikore, po nuk ftohet. Në këtë mënyrë, përmes kësaj këngë dhe këtyn e krijuesve deshta që të tërheq vëmendjen në ta dhe ta kthej nga e kaluara këtë plagë të vjetër tonën. I biri i Reshat Rando Bravës, një muzicient i talentuar, Andin Rando Brava, e bëri orkestrimin e ri, interpretoj drejt për drejt me piano. Është një këngë në të cilën dëshiroj përmes këtij videoklipi të pasqyroj atë ndjenjën e mbrendshme të ndarë në dysh, të gjitha pamjet jonë të turbulluara në dysh, me që të gjithë ne jemi disi të ndarë me një mendje atje ku i kemi më të dashurit, me një këtu ku jetojmë. E gjiroj burim Shukri Kaçaniku, dhe i cili edhe po ashtu edhe në heshtje shënoj këtë vit 42 vjetorin, 42 vjet të punës së tij. Po këta njerëz, këta krijues që në një mënyrë neglizhohen, që kishin mund spaku nga institucionet ku kanë kriju, ku kanë dhënë jetën, punën, rinin, që të në një mënyrë të falenderohen. Po kjo nuk ndodhë ende sot e kësaj dite dhe shpresoj se do të ndërgjegjësohet me kohë. Dhe klipi tregon këtë mall të Mallëngjimi, i cili shprehet në atë mënyrë që kurse si të gjejmë vetën donse në kohë të sot me përmes internetit edhe Facebookut dhe mënyrave tjera mund edhe të kontaktojmë, së është ai malli dikurshëm që nuk kishe mundësi të shihje ata që i donë, po me gjithatë malli është i dhemshëm. Nuk mjafton vetëm që në njërë elektronike të ketë kontakt. Në njërën virtuale të mbajmë atë lidhje, me gjithatë nga mungojnë, po sa qërish në këto fund vite, në këto festa, në që të jemi së bashku. Videoklipi Mallëngjimi tha që është realizuar nga bashkëshorti juaj. A i ka bërë gjirimin, Shukriu gjiron klipet e mija, kurse unë e montoj, a i mandej dëshprohet zakonisht, sepse ja prishi fotografin, po unë e montoj, ka 7-8 vite që montoj emisionet e mija dhe klipet e mija, dhe është knaqësi e madhe, është knaqësi që të punosh vetë vetiu në qetësi, ashtu si që donë vetë, pa ndonjë obligim, pa ndonjë sponsor apo diçka presion dikujt. Antigona, ta shohim pra videoklipin, për të cilën falem, më pas rikthehemi për të vazhduar bisedën. Shohim videoklipin Mallëngjimi. Në një mëngjes pran verë, ra një zokë në pulas,
çka t'i them këti shenji Dhembi apo gaz Dhembi pulaz të shtëpisë Qerdja reagoj Si mi kesh lejleku Vetashe pres pranverën Ndoshta shpreson Kush e din a i zogu Ka hvajti në bot E ullun prak shtëpisë Pres flatrim të rinë Por në vend të lejleku Vjeshta erë me shimë Dhe një dit prej ditë Shedina i zogu Ka hvajti në bot Sa po pam videoklipin e këngës Malin Gjimi nga Antigona E cila vazhdo në kjetë në studion me ne Antigona, komplimente për videoklipin Falem derit Për pamjet dhe për montajin gjithashtu Falem derit shumë Shukriu gjiron shumë bukur është I njoftu dhe nga koha kur punonte në televizione, në Kosova film si poet, kamer, poetike. Por unë zakonisht insistoj që të ketë shumë, do me thonë, një të fletë fotografia, edhe në të ketë një loj tregimin në te. Është vështirë që ta shprehesh mallëngjimin në pamjet të tila që po desha që Prishtina të shihet dhe kulmet e Prishtinës që të ndjenat, malat, se nuk janë ata të cilët kishin mund me pasuru ma shumë këtë qytet. Unë deshta të them se në fund, kuadri fundit janë, është një autobus të cilin e kemi pas gjirum një kohë për para në Stambol, gjatë disa emisioneve që gjironim, po me që këto ditë është shumë aktuale kjo pylargimi të rinjve drejt botës,
mendova që ai autobus të simbolizoj këtë humbje të shpresës. E shpresën nuk guxon ta humbi i riu, kurse si megjithatë rinia e kalon të gjitha problemet, peripetit e jetës dhe duhet unë vetë kam përjetu mërgimin dhe e di sa i vështirë është. Sa do që mendon pasuria një ditë të kompenzon gjithat munges që e ki në vendlinjen tënde, me gjithat e atë zbrasi shpirtrore nuk mundet të mbush asgjë. Në e vërtet, Antigone, ju rjedhni nga një familje artistësh, keni trashëguar talente për muzikë nga baba juaj Muharrem Qena. Sa shpesh i dëgjoni këngët e tina? Unë jam rrit me këngët e Muharremit se janë kriju në fëminin time. Deshta vetëm të ceku që të mos krahasohem kurse si me interpretimin bravuros të edit të verzionit original të Bashkim Paçukut, ai është këngëtar operistik. E unë kurse si jo, po nuk e konsideroj veten këngëtar asnjëherë, mund nga respekti i madh që kam nga këngëtari vërtet, jo nga këngëtarët që bëhen brenda natës këngëtar, po ai që ka kvalitete, vlera, dhe nga ky respekt nuk kam dëshirë që të jem që ta quaj vetën këngëtare, po jam një lloj artiste që provon të gjej mënyra të shprehjes. Unë jam piktore e diplomuar dhe nuk mirem me pikturë, sado që edu pikturën, po kjo, edhe kjo është një mënyrë shprehjes me video, me këto instalacione. Gjithatë ju e një këngëtare që nga vitit dhe 7 vjeta, që po, unë kam fillu në karierën tuaj dhe rritashtë? Ja, unë kam fillu si këngëtare shumë e re, se doja këngën, jam rrit me këngët e babajt, me ato këngët të cilat, edhe sot e kësaj ditë ndëgjohen me andje, nga se janë me vlerë, gjdo gjatë që është me vlerë, nuk e shkel koha. Po, kur fillova të punoj si spikere, si folse në këtë televizionin e Prishtinës, po e njëjta studio ka qenë, atëherë më ndalu që të këndoj, në atë kohë nuk e mund të jesh edhe këngëtare dhe spikere, ka qenë një seriozitet të jashtëzakonshëm, ata që komunikonin lajmet, është dashtë të jenë në çdo mënyrë speciale, edhe për ka qëndrimi, edhe nga leximi, edhe nga zëri, kështu që të jesh edhe këngëtare, e kom pas të ndalu me prandaj, edhe unë e përzgjodha me që ma mori mendja se jam gazetare, folëse më e mirë se za këngëtarë. Me qëta të ndërkohë, tash në Kosovë flitet shpesh për antivlera, si për këngëtarët ashtu edhe për kulturën përgjithësi. Si shini ju përmbysjen e vlerave të artit në përgjithësi në Kosovë? Nuk është problemi tek përmbysja e vlerave, sa është problemi tek jo kontinuiteti i atyre që i kemi pas. Ne kemi pas vlera dhe ato vlera unë provoj që t'i sjell përmes emisionit Pas Kenar, që t'i prezentoj krijuesit e dikurshëm, dhe po të vazhdoj me ato vlera, një kontinuitet të cilën na e bën ndërprend të tjerët, dhe na e bën këtë të keqe, këtë pauzë të gjatë 10 vjeçare ku natyrisht çdo gjë mendohet pastaj se po fillohet nga e para, dhe ky jo kontinuitet edhe nuk mund të sjell vlerat e vërteta. Ne kemi pas edhe televizion, edhe radio, edhe gazetë, edhe teatr me shumë sukseset mëdhaja dhe film, dhe të gjitha ato vlera nuk guxojnë të harrohen, po të vazhdojnë nga ato, dhe rinia që i krijon të jetë e mbushme se ka pas prej kujt të mësoj dhe të mos i haroj. E atër vinë edhe në shprehje dhe vlerë. Nëse të që i haroj, në të kujdesni për këtë, sepse keni emision në Pas Kenar, që ja në zhëherë në asilë dhe prate artistëve, këngëtarëve, poetëve, shkrimtarëve, që po është një emision i vogël, po me gjithët e i cili, me cilin dëshiroj që t'ju them spaku një falemderim atyre që janë haru, atyre që në rinin e tyre kanë kriju Shqip, këtu, në Kosovën tonë. A gëzën të temi se në atë kohë kishtë më shumë vlera, se sa sot? Zbesoj që kishtë shumë vlera, po kishtë të zgjedhura. Ndoshta për kushtim më i madh, për të realizuar... Kishim një televizion, kishim shumë, ishin gjithë të angazhum në atë televizion. Programi vititri sa johe nga regjisor, nga këngtar, nga aktor, po të gjithë e dinin se atë televizion, atë mramje do të shikojnë të gjithë, dhe ishte një seriozitet më i madhë, një
angazhim më i madh. Unë them që sot nuk krijohen, edhe sot edhe punohet shumë me seriozitet edhe sot edhe në televizionin ton janë një mëri emisionesh për vitin e ri që janë përgatitur. Por megjithatë ndryshe është kur ke konkurrenta të shumë dush, edhe më shumë të angazhosh, të japësh program më të ri, program më atraktiv, sepse ke konkurent në dhe kjo konkurrencë duhet të sjell kualitet gjithsesi. Antigona, faleminderit shumë. Ju faleminderit ju, faleminderit. Sukses. Edhe unë më lejoni të uroj, të shfrytëzoj këtë, të uroj dëgjuesve të mi të Radio Kosovës, ku kam një emision të shtunave Perlat e muzikës shqiptare dhe shikuesve të televizionit të Kosovës një vit sa më të lumtur. Urim edhe juve. Të ndruar shikues, ndoqit bisede në studio, ndërsa ne vazhdojmë me rubrikën e librit, këtë javë në vitrinën e librit, traditën këto vepra, ego dhe zemërimi heshtjes. Feniksi, si të vrasësh të të shoqë, derisa divorci të nëndaj dhe kutiza e rëfenjave. Alketa, si çdoherë i sjell hollësitë së bashku me besartin.